Tëre, çfarë tregojnë, nëse do të bënim një lexim të përgjithshëm, çfarë tregojnë të dhënat e censit në Kosovë, këto shifra të bëra publike sot? E këto të dhënat paraprake që janë publikuar nga Statistika e Kosovës, ka pas një ndryshim të madh në raport me ato që janë të regjistrimit të popullsisë në vitin 2011, kur afro 400.000 banorë më pak janë rezidentë në Republikën e Kosovës, me të barazvleshëm me ato të 10 viteve më parë. Pra, në këto të dhënat duket që ka pasur një zhvendosje popullsisë gjatë tyre viteve, edhe për kundër faktit se qeveria e Kosovës ka bërë thirrje që këto të dhëna të jenë sa më të sakta, por enti Statistika e Kosovës në bazë të publikimit që ka bërë sot ka dhënë saktësisht pasqyrën e këtyre të dhënave, ku vetëm 1.526.659 banorë janë banorë rezidente. Gjithashtu numri i përgjithshëm duhet të theksohet se mund të rritet edhe për arsye se gjatë kësaj periudhe ku duket që do të vazhdojë regjistrimi për afër 1 muaj i banorëve të cilët vazhdojnë të jenë jo rezidentë vendin tonë, ku kryeministri Kurti ka bërë thirrje edhe një herë sot që e banorët të cilët vazhdojnë të vinin nga diaspora të regjistrohen në Statistikat e Kosovës, ku ky regjistrim vazhdon dhe regjistruesit vazhdojnë të shkojnë në çdo shtëpi ata që janë duke kthyer nga migrimi, dhe gjatë këtyre ditëve ata kanë do të jenë prezente në shtëpitë e tyre. Gjithashtu ekonomitë familjare janë rritur, por është një statistikë e re që është folur dhe është futur në këtë të dhëna, është edhe ajo dëmeve të luftës, ku sot enti Statistika e Kosovës nuk ka publikuar këto të dhëna, po pritet që këto të dhëna të publikojë në muajin 10-tor, kur do të ketë edhe rezultati përfundimtar i këtyre të dhënave statistikore. Pra këto të dhëna do të shërbejnë dhe duket që do të jetë një hulumtim i thellë edhe për krimet që janë bërë gjatë viteve 98-99 nga regjimi Miloševićit dhe gjatë luftës që është zhvilluar në atë periudhë nga ekonomitë familjare, duke përfshirë personat e vrarë, të zhdukur dhe ata të cilët ende nuk janë të kthyer dhe nuk gjenden ende në mesin e atyre të zhdukur, të cilët vazhdojnë të jenë një numër për 1600 shqiptarë, të cilët vazhdojnë të mbahen nga autoritetet e Serbisë pa u kthyer në Kosovë. Mirë,